nuk mundemi tash ne kur Serbia ka nevojë që gjithsesi shpejt të arrijë një marrëveshje me Kosovën sepse nuk mund të hyjë në Bashkimin Evropian, të pranojmë të hyjmë në një marrëveshje përmes së cilës Kosova do të dilte dëmtuar. Nëse Serbia dëshiron me çdo kush marrëveshje me Kosovën, atëherë ka rrugën qelë të arrijë marrëveshje me Kosovën. Cila është rruga që për cilën Serbia duhet ta ndjekë? Të pranoj të gjitha arritjet ndërkombëtare, sepse Kosova nuk është arritjet e Kosovës nuk janë arritje vetëm të Kosovës. Janë rrugëtimi i përbashkët me aktorët e bashkisë ndërkombëtare. Vetëm duhet të pranoj të gjitha këto vendime, Rambujen, të pranoj administrimin e UNMIK-ut ndërkombëtar, të pranoj procesin e Vjenës dhe produktin, rezultatin final të procesit Vjenës që është pako i atisarit, shpallje pavarësi si pas pako së atisarit, kur ajo të njëtë të gjitha këto. Nuk janë vetëm produktet cilat i ka sjellë politika e Kosovës, por janë rrugëtimi për bashkët i bashkisë ndërkombëtare, i Kosovës bashkë me bashkisë ndërkombëtare. Tani ne nuk mund t'i zhbëjmë krejt këto, vetëm se Serbia tani pas ka nevojë që për të hynë bashkimin e Europian të arrijë gjithsesi një marrëveshje me Kosovën.